Në rregull, jemi live, jemi live. Jemi live. Po, si kom si është situata për Belin? Tash ti je e vetë, s'ke ndaj ku me flet, s'ke ndaj buk me hëngër. Po, ja, dhe qytetarët e Tiranës kanë frikë nga qenë rrugëve, një kjo. Po, qenë sot ti. E kuptoj, unë ju dëgjoj të gjitha hallet, edhe një kjo. Po, ku ka qenë këtu ka dash qenë s'kan buk me hëngër, po po them shi shi si çaveli jetë më di. E kuptoj, po mos u bëni me rak me 14 maj do ndryshoj çdo gjë. Mi, po tash, atëre 1 2 3. Përshëndetje nga unë Belin Kollici, shikoj situata dramatike, domethënë e qytetarëve të Tiranës që jetojnë në kushte mizerabël vetëm për shkakut të kryesor të kryetarit bashkiak aktual që është Zendri Ndragetës, se gjaja është fleta ime shumë e kunja dhe Zendri tonë, Zendri ty. Unë jam Zendri Ndragetës, një e parë edhe e dyta. Për këtë arsye, me dorë në zemër, unë ju premtoj të siguroj shërbimin e transportit publik për gjithë qytetarët të Tiranës që nuk kanë bukë të hanë dhe shtëpi të flejnë ku të fusin kokën, do ta ketë transportin falas. Iku kjo, një kjo e para, e dyta. Për sa i përket këtyre qendrave rrugëve, nuk do ketë më. Vetëm me duart e mia do të jesh, domethënë, të tarë që mos kenë më rrezik për rje. Gjëra kështu e, domethënë, votoni mua në katë vetë, pa edhe më mirë do bëhet. Kështu që, hajtë tërë të mirat.